Një mjet është përfshirë nga flakët gjatë paraditës së sotme në Durrës. Mjeti mësohet se ka marrë flakë ndërsa ishte në ecje, ndërkohë që sipas policisë dyshohet për një shkëndijë elektrike. Sipas informacionit para prak të policisë Durrës, rreth orës 10:10 minuta, në lagjen 12 në Durrës ka marrë flakë në ecje mjeti tip Benz me drejtues shtetasin me inicialet IN, 48 vjeç, nga e cila ka vetëm dëme materiale. Nga hetimet para prake, mësohet se mjeti ka marrë flakë nga një shkëndi elektrike. Grupi hetimor, që mpriti në vendin e ngjarjes, po punon për zbardhjen e rrethanave të saj.